Lejona Ruka: "Doktor, çmimet janë rritur aq shumë dhe nuk po ja dalim dot të mbyllim muajin. Po blejmë gjithnjë e më pak produkte ushqimore. E keni ju ndonjë plan konkret se si ta zbusni këtë inflacion të çmimeve, po ndonjë plan konkret për rritjen e pagave në përgjithësi?" Faleminderit për pyetjen, Lejona. Pa diskutim që dara e varfërisë në këtë vend shtrëngohet para së gjithash nga rritja e madhe disproporcionale e çmimeve në raport me rrogat. Rritje kjo e cila ka si shkak themelor narko-euron dhe narko-shtetin. Por rritje kjo për të cilën Partia Demokratike ka një përgjigje flakë për flakë për neutralizimin dhe zbutjen e saj. Së pari, vendosja e minimumit jetik 200 euro për çdo shqiptar. Së dyti, heqja e TVSH-së ose zbritja e saj në 6% në të gjitha produktet ushqimore. Së treti, dyfishimi i rrogave dhe pensioneve me një politikë agresive të rritjes tyre. Unë kam besim se me këto tre masa, kjo darë që shtrëngohet çdo muaj e më shumë në fytin e shqiptarëve do mund të bllokohet dhe të lirohet.